Shon ne deputetët duket sikur jemi marrëm kështu se rrogat tona janë bërë tani më çe pyet po. Ne jemi vetë shofer. Kjo me dënim apo pa dënim? Të dyja. Sa është rroga me dënim dhe sa është pa dënim? Atë rroga me pa dënim është un them sa majm xhep se pastaj ti e zgjon. Është 2.200.000 lekë. Të vjetra. Okay. Për deputet, po këtu nuk ka as shofer, nuk kemi as këshilltar, nuk kemi as gjë, pra një deputet shqiptar nuk ka as zyrë, as selia, as asgjë, as sekretar, as gjë. Ndërkohë që kanë qenë dikur, ja kanë hequr këto privilegje të gjitha deputetit. 2.200.000 marrin. Kurse pa, imagjinoni 30 ditë minus 30 ditë sa lekë mbash. Po ne më dënuar 3 herë, kështu që ti po pra e dënuar. Po e shtojmë pjesën e dënimit për sa i përket përjashtimit të deputetit. Po nuk është dënim, shiko, kjo e dikush është rënda kësaj pune, po që dënimi dhe është e përderte paga e deputetit, gjithë po sakrifikojmë, të hajtë po sakrifikojmë. Kemi të lidhje me kushtetutën me mandatit.